A gjë kanal, vesh është rogë, s'ki ma bet me njerës, me pas e ma bet është rallë, mërdita qaqë. U lind në Norvegji, u rrit në Kanada, ndërsa për të jetuar erdhi në Shkup në qytetin e prindërve të tij. 28 vjeçari Rinor Dullovi ka pasion kuzhinën edhe pse ka diplomuar për arkitekturë. Thotë se gjithmonë dëshira e tij ka qenë që të investojë në vendlindje për të shërbyer një miks të ushqimeve. Pesa arki me ndrejt bokë, edhe kur e kam pa farë interesant është, buka, e nisa vetë me ba. Për të me tu flet, unë e të ndrejt bokë të eksperimentu. Edhe me vjet, hinë e vetë kuzhinë, të mësu, edhe kur jam e pave vetën, të knash, ku ka ma mirë. A ke mendu në herë të kthehesh prapë në kanal? As në herë njëtë, kur, jo. Edhe me thonë, luth ka këto Shkup, s'ka më këti prapë kanal. Dullovi thotë se kur shkon në perëndim, pas sa vitesh e ke të vështirë të ruash traditat shqiptare. Është një sen, më të madhe, familje. Ka shumë shqiptarë që ka ikën për këtë ujtë, për Shqipënisë, për Kosovës, shkon jashtë. Edhe mas sa vjetëve, vjen adin mërzia për familjen. Edhe mas me pas edhe fëmijët, gjeneratët e hupë tradicionale shqiptarëve, hupë fejen, e hupë gjakën e hupë shqiptarëna, kemi luft sa herë për gjakën me majtë me brujt. Si që rëfen Rinori, edhe pse është rritur dhe ka jetuar në mesin e kulturave të huaja, prindërit gjithmonë e kanë motivuar që të mos e humb identitetin.